Një grup veprimtarësh të shoqërisë civile u mblodhën sot në Tiranë në një takim nën moton për shqiptarët dielli lind nga Perëndimi. Ata shprehen shqetësim për moshapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian për antarësim të plotë në të dhe nga ana tjetër për njoftimin mbi një mini Schengen ballkanik dal nga takimi në Novi Sad mes përfaqësuesve shtetëror nga Serbia, Shqipëria dhe Maqedonia Veriore. Na u tha se do të bëjë një mini Schengen për lëvizjen e lirë, por në këtë tryezë, siç e dini, dhe në këtë takim nuk ishte shteti i Kosovës. Ndërkohë nga ana tjetër u fol edhe për heqjen e barrierave doganore, por nga ana tjetër kemi edhe taksën 100%, taksën ashtu quajtur Haradinaj, e cila është në fuqi midis shtetit Kosovës dhe shtetit të Serbisë. U duk në një farë mënyrë si një presion që kryeministri Rama po i bënte Bashkimit Evropian atje ku shqiptarët aspirojnë të bëhen pjesë. Me thirrjen e duam Shqipërinë si gjithë Europa, e cila ka mbetur diku në horizont dhe kur shikojmë që ditën e djeshme na u dha edhe një jo për çerrjen e negociatave, duket se ajo ditë është e largët. Pra ka qenë monitoruar marrëveshja e Visegradit nga Brukseli, ndërsa marrëveshja e Novi Sadit ne nuk shohim as nga Brukseli as nga Washingtoni aty, asnjëri. Pra janë vetëm tre lider kryeministra të rajonit, një dy kryeministra në fakt një president, të cilët bëjnë një marrëveshje, të cilët ne të paktën ne në Shqipëri, se nofta në Serbi e din, po ne në Shqipëri nuk e dim me detaje se çfarë është kjo marrëveshje. Prandaj un them që kjo i bie ndesh, kjo marrëveshje është direkt ndesh asaj atij titullit, por edhe piksynimit në të vërtetë të gjithë shqiptarëve që është Perëndimi. Është një marrëveshje anti-integruese dhe anti-europiane për Shqipërinë. Në këtë takim morën pjesë veprimtarë të grupimeve të ndryshme, diplomat, historian, artist, pedagog dhe student. Ata theksuan se aliatët strategjik të Shqipërisë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Formula e garantuesit kryesor të rendit ballkanik Shteteve të Bashkuara ka qenë Ballkani në Bashkimin Evropian. Këta tash i dalin me një formulë tjetër, që nuk është më Ballkani në Bashkimin Evropian si i till, pra në rendin e Bashkimit Evropian të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara, por shpikin formula dhe aventura treja. Pra Shqipëria duhet bashkë me Kosovën të orientohet drejt Mesdheut, këta shkojnë e orientojnë drejt Danubit. Tashi ne e dim cili ka sferën interesave në Mesdhe dhe cili ka sferën interesave në Danub. Dhe unë mendoj që kjo duhet të denoncohet fuqishëm. Ideja e bashkimit e heqjes së doganave, barrierave doganore, është një krim, pjesë e një kolonizimi, faleminderit shef, të Shqipërisë. Unë mendoj që këtu duhet reaguar fort. Këtu nuk është punë shovinizmi, këtu nuk është punë nacionalizmi të acaruar, është punë atëve dashurie. Atëve dashuria s'ka të bëjë me nacionalizmin e irrituar, s'ka të bëjë me irredentizmin, s'ka të bëjë me shovinizmin. Është dashuria për vendin. Disa ditë më parë drejtuesit e qeverive të Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriore, Rama e Zajev dhe presidenti i Serbisë Vučić zhvilluan një takim në Novi Sad ku diskutua për një lehtësim për herë më të madhe të qarkullimit në rajon të njerëzve, prodhimeve dhe kapitaleve. Veprimtarët u mblodhën me shqetësimin se mbi këtë takim nuk ka transparencë më të madhe dhe ka paqartësi mbi orientimin pro-perëndimor të shqiptarëve aty. Për zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.